ministrën që përmbahet për para bashkisë kryeqytetit nga grupi i themelimit dhe i partisë Lirisë, teksa duket të shojmë, janë pamje të drejt për drejta që vinë nga protesta për para godinës bashkisë, e cili do tjetë hapi i mbështetësve dhe i protestuesve, pasi duket se fjalimet tashmë kanë përfunduar, të shojmë nëse do të pra do të ngajojnë apo do të vijojnë përpara bashkisë, ndërsa shojmë nëpërmjet këtyre pamjeve ka pasur me sa duket mbështetës dhe protestues që kanë tentuar të futen nga ana tjetër pranë xhamisë, pra për të hyrë me sa duket në godinë, duke parë që pjesa përballë bashkisë ku është vendosur kordoni forcave të policisë në mbarvajtjen e kësaj proteste. Më herët janë hedhur bomba Molotov, të cilët ne i kemi përcjell edhe nëpërmjet pamjeve me dron, këto janë pamjet e pak minutave më parë dhe ndërhyrjen në pas për shuarjen e flagëve nga ana e forcave zjarfikse, ndërsa këto janë pamjet nga ajri nëpërmjet dronit të siguruar nga Report Televizion pak momente më parë të mbështetësve të rithemelimit dhe partisë së Lirisë në protestën e 4 për para godinës bashkisë kryeqytetit. Kanë tentuar, me sa duket, disa mbështetës që të hynë në derën afër xhamisë, pra si pas informacioneve që vinë nga kolegujën Sokol Dema, i cili po ndjek nga afër këtë protest të 4 të grupit të rithemelimit dhe mbështetësve të partisë së Lirisë, ndërsa këto janë pamjet me dronë që i kemi përcjell edhe më herët, të xhiruara nga kolegët tanë dhe që po i transmetojmë në këtë hapësirë të drejtë për drejtë informative në Report Televizion. Pra pamjet me dronë të protestës së mbështetësve të rithemelimit dhe partisë Lirisë. Jam pra shojmë nga ambient pas godinës së bashkisë, aty ku janë shojmë edhe forca me sa duket mbështetëse, në fakt aty është Ministria e Brendshme, pra për para Ministrisë e Brendshme që pamë edhe forca të shtuar atë sigurisë, sigurisht që policia ka marrë pra masat në mbarvajtjen e kësaj proteste, ndërkohë shojmë që me sa duket një prej këshilltarve, këshilltari i partisë Lirisë, Tedi Blushi, kërkon të kalojë pra teksa duke u drejtuar ndoshta forcave të policisë, i pranishëm po ndjek protestën, shuaj diku larg drejtorin e policisë Tiranës, mos gaboj, Tonin Vocaj, i cili është duke ndjekur këtë protest, sigurisht në krah të kolegëve të forcave të policisë në mbarvajtjen e kësaj proteste, e cila më herët agravoi në hedhjen e bombave Molotov në drejtim të bashkisë të Tiranës, duket se tashmë është qetësuar disi, po të shojmë hapin e radhës, se çfarë do të bëjnë pra përfaqësues të rithemelimit dhe të partisë së Lirisë në këtë protest. Pra nëse do të kemi mbytyet protestës, nëse duket i kanë bërë thirrje edhe drejtorit policisë Tiranës, ishte Tedi Blushi pak më parë që unë përmënda, pra që policia të largohet, pra dhe ata kërkojnë të futen, tentojnë me sa duke të futen në godinën e bashkisë së Tiranës, ndërkohë që shojmë perimetrin pra e sigurisë vendosur nga ana e forcave të policisë. Këto janë pra pamjet të cilat ne jemi duke i transmituar dhe her pas here do të shkojmë me këto pamjet të drejt për drejta dhe kuptohet pra për të ndjekur se si do të vijoj kjo protest. Mirë, do të kthehemi ndoshta më vonë.